Zoti Idrizi, fillimisht dua t'ju falenderoj për këtë intervistë në Orange News. Faleminderit, është kënaqësi për mua. Një intervistë e cila realizohet një ditë pas një vendimarrje pak të kënaqshme për ju nga Kolegji Zgjedhor, e cila ju hoqi të drejtën që ju përfundimisht keni një numërues në procesin e numërimin e votave të 21 qershorit. Si e keni ndjekur ju të gjithë vendimarrjen e cila nisi fillimisht nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe u vulos dje nga kolegji? Në fakt, këtu nuk ka të bëjë thjesht vetëm me faktin që ju hoq apo jo drejta ligjore e Partisë për të si integrim të unitet për të marrë pjesë në grupet e numërimit, e cila jep në radhë parë kolegji zgjedhor, kodi zgjedhor, por mbi të gjitha është një vendimarrje e cila cënon qartësisht të gjitha standardet dhe procesin ligjor. E them këtë sepse nga mënyra se si administrohet i gjithë procesi zgjedhor, i cili ka, do thoja, disa institucione të cilët e administrojnë zgjedhjet, kam parasysh të faktin që kemi Komision Qendror Zgjedhor, i cili përbëhet nga 7 anëtarë dhe ruan balancën. Pastaj kemi KZZ, kemi komisionerët dhe vim ke grupet e numërimit të votave. Në gjithë këto tre institucionet e para, Partia për Drejtësi Integrim të Unitet nuk është pjesë e këtij sistemi, duke respektuar të gjithë kodin zgjedhor. Kurse për grupet e numërimit të votave është shprehur qartësisht në 95 dhe në 96 i kodit zgjedhor që propozimin për anëtarën e 3 dhe 4 kanë partitë parlamentare, sigurisht partitë parlamentare të opozitës dhe partitë parlamentare të shumicës, të cilat kanë mbi 2 mandate. Dhe në këtë pikë ligji është taksativ. Në qoftë se shohim vendimin e KQZ-s, sepse ne nuk kemi akoma vendimin e arsyetuar të kolegjit zgjedhor, aty do shohim që pikërisht për nuk ka pas asnjë lloj kundërshtimi që Partia për Drejtësi e Integrimit të Unitet është një parti e cila egzon këtë drejt, duke pas mbi 2 mandate në zgjedhjet e fundit parlamentare, edhe shkresa që ka ardhur nga Komisioni Qendror Zgjedhor, por dhe nga parlamenti, i përcakton qartësisht se kush janë partitë parlamentare të majorancës dhe partitë parlamentare të opozitës. Dhe në këtë përcaktim, i cili është përcaktim i cili vjen nga përkatësia e zgjedhjeve dhe nga rezultati zgjedhor, përcaktohet që partia PDU është partia e cila është rreshtuar në partitë opozitare parlamentare. Më duhet të theksoj faktin që ne nuk duam t'ja marrim numërusin dokujt. Ne na e kanë marrë numërusin në këtë kuptim. Pra ne na jap drejtën ligjit për të futur këtë gjë. Sigurisht që është për të ardhur keq dhe kur shohësh absurdin dhe mënyrën që sharaket në rastin më të mirë të vendimarrjes të kolegjit zgjedhor, të komisionit zgjedhor, më duhet të shoh këtë arsye tim si ne kam përpara sepse profesorit të kolegjit nuk e kam akoma, ku janë hedhë, disa janë bërë 6 votime. Në 3 votimet e para kanë qenë antarët e komisionit përkatësisë të partisë pra të opozitës, të cilët propozonin që PDU-ja ka të drejtë, por duhet ta ketë nga pjesa e majorancës dhe është rrëzuar me 4-3. Pastaj kemi 3 votime të propozuara nga majoranca e sotme, LSI, Partia Socialiste, të cilët propozonin që PDU-ja do ta marrë nga Partia Republikane. E mi që vendimarrja kanë qenë 4-3, sigurisht që të dy rastet janë rrëzuar. Pastaj kemi 2 herë votime për të njëjtën gjë, që PDU-ja mos ketë fare. Dhe ka qenë një votim i parë, gjithnjë propozimi i Lefteris, e cila propozonte që PDU-ja mos kishte fare numërues, i cili është rrëzuar në momentin e parë 6-1, pa rrëzuar propozim. Megjithëse ky propozim ishte rrëzuar pa e revokuar, u bë një i njëjti propozim prap nga Lefteria, prap dhe ky vendim u rrëzua 5-2 dhe në një amulli totale të vendimarrjes ata vendosën në një votim të tretë, që do thotë ishte votimi i 7 në tërësi, që Partia për Drejtësi e Integrimit të Unitet mos kishte numërues. Sigurisht që pritëm me shumë kujdes deri dje, një orë para se shkojmë në kolegjin zgjedhor, arsyetimin që pse Partia për Drejtësi e Integrimit mos kishte. Dhe nëse ne do shohim arsyetimin që unë do t'ja u jap juve, arsyetimi është akoma më qesharak se sa vendimarrja. Sepse fillimisht ato përcaktojnë që Partia për Drejtësi e Integrimit të Unitet e plotson kushtin e nenit 95, që është një parti e cila ka drejt hyn short duke pas mbi 2 mandate. Pastaj, megjithëse u bën 6 votime dhe megjithëse Partia për Drejtësi e Integrimit të Unitet është një parti e cila është regjistruar në këto zgjedhje nga KQZ-ja si pjesë e Aleancës për Shqipërinë Evropiane, ata nuk e dinin akoma se ku ishte Partia për Drejtësi e Integrimit të Unitet. Gjithsesi, ligji referohet shumë qartë në nenën 96 se ku ishte përcaktuar pozicioni i Partisë për Drejtësi e Integrimit të Unitet. Dhe ligji thotë qartë që
e të drejtën përpas grupit të numërimit të votave, e kanë partitë parlamentare, si mas përkatësisë që kanë pas në vitin 2013, pra në zgjedhjet pararendse, në zgjedhjet pararendse parlamentare. Pra Nena Buron e Drejta për GNV-t, për shkak të rezultatit në zgjedhjet parlamentare, për shkak të dy mandateve. Kurse KZZ dhe komisionerët nuk kanë këtë përcaktim ligjor, kanë me zgjedhjet e vitit 2011. Pra ka dy momente me të cilët partitë politike fitojnë të drejtën për të marrë pjesë. Për KZZ dhe komisionet është në bazë të zgjedhjeve lokale pararendse, kurse për grupet e numërimit është në bazë të zgjedhjeve parlamentare pararendse. Por për tek kësaj, ajo që më bën përshtypje është fakti që edhe vetë komisioni qendror zgjedhor i referohet një vendimi unifikues të kolegjit zgjedhor për një rast të ngjashëm në vitin 2009. Në vitin 2009 ka pas një rast të ngjashëm, pra një parti e cila në zgjedhje parlamentare ishte zhvendosur në zgjedhje lokale dhe vendimarrja e KQZ-s kishte shkuar në kolegjin zgjedhor. Dhe unë këtu kam vendimin e kolegjit zgjedhor të vitit 2009, dhe unë nuk e di se çfarë arsyetime më bëj kolegji dhe po e presin edhe vendimin e kolegjit. Dhe në këtë vendim të kolegjit zgjedhor të vitit 2009 përcaktohet qartësisht që nga analiza e përmbajtjes së nenës 95-96 të kodit zgjedhor, pra janë dy nene që përcaktojmë se kush e ka drejtën në këtë grup të numërimit, i cili përcakton që kanë të drejtën këtë partitë mbi dy mandate dhe pastaj të drejtën që këto partitë hynë në short, i cili thot në mënyrë taksative në arsyetimin dhe në vendimin e tij. Pra është vendimi i kolegjit zgjedhor, ëh. Thot nga analiza e përmbajtjes së neneve 95 dhe 96 të kodit zgjedhor, momenti me cilët duhet vlerësuar përkatësia në shumicën parlamentare apo opozitën parlamentare nuk është pozicioni faktik apo në kohën kur ka rezultuar vendimi i KQZ-s. Pra, është në kohën kur ne kemi fituar të drejtën përpas, pra në zgjedhjet e fundit parlamentare. Sepse nëse do marrin pozicionin faktik të partive, me që këtu e kanë përcaktuar, atëherë unë nuk dua të hyj asnjë partie në drejtën e vet, por nëse do marrin pozicionin faktik të sotëm të partive parlamentare, me që ja kanë dhënë për shkakun drejtën Partisë Republikane, mua më lindet drejta të arsyetoj. Sot Partia Republikane nuk e fiton të drejtën që ketë mbi dy mandate. Sot aktualisht që flasim ka vetëm një mandat. Ka vetëm mandatin e zotit Duka sepse dy mandatet e tjera kanë hik në drejtim të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ne nuk i kemi kërkuar që të përjashtohen ata. Pastaj absurdi, pra ky është një vendim i kolegjit zgjedhor i vitit 2009 që e ka përcaktuar përfundimisht në akord me kodin zgjedhor se kush merret si moment. Pra nuk ka qenë dëshira jonë për ta marrë majtës apo djathtës, ne duam vendin ton. Kolegji zgjedhor në vitin 2009 e ka dhënë këtë vendim. Pra e ka përcaktuar që të drejtën për të quajtur parlamentare apo opozitare buron jo nga fakti i sotëm, por buron nga momenti kur ne na lind kjo e drejtë. Pastaj me që pa që ky arsyetim nuk shkon, na i referohen këtu në vendimin e tyre një momenti tjetër, thotë personi procesi ligjor i PDU-s në komisionin qendror zgjedhor në arsyetimin e vet kur është pyetur çka ka thënë që ne jemi bashkëtarë nëpër koalicion. Pra kemi bashkëtuar me koalicion, është e drejta jonë që në pas zgjedhjeve të tjera të bashkëtojmë një koalicion tjetër. Dhe këtë ata kanë marrë që nuk e kanë kuptuar mirë. Madje citojnë dhe një deputet të PDU-s, një pjesë e absurdit, i cili na pas ka thënë që ne do jemi gjithmonë në opozitë me qeverinë. Në fakt e ka thënë për çështjen çama. Nuk e ka thënë për në opozitë me këtë gjë. Por prapë ne mandatet i kemi të plota për të fituar të drejtën tonë. Dhe pastaj i referohet, thot Komisionit Venecias, kodit praktikës më të mirë për çështjet zgjedhore dhe pikërisht flet për fushatën zgjedhore, për mbulimin nga media dhe për financimin e partive politike dhe nuk ka në asnjë rast për rritjen e balancave. Kjo ka qenë arsyeja pse ne i jemi referuar strikt vendimit të kodit zgjedhor, por edhe të kolegjit zgjedhor të vitit 2009. Megjithatë, KQZ-ja, me që e kalën fuqi kolegji sot dhe nuk e kemi vendimin e arsyetuar, vazhdon me historinë e vet duke thënë që antari i tretë propozohet nga partitë e shumicës qeverisëse dhe nuk e din tash që PDU është parti qeverisë apo jo. Atëherë besoj që është plotësisht e qartë, unë sot jam nën kryetar i kuvendit të Shqipërisë nga majoranca, sepse opozita e ka zotin Spaho. Pra unë jam pjesë e votuar nga majoranca, nga pjesa që takon majorancës në parlament. Por gjithsesi, ne kemi edhe 2-3 drejtorë, si zonja Braha apo ne tjetër, të cilët janë pjesë e qeverisës. Do thotë që dhe ky arsyetim nuk shkon.
Kjo ka qenë arsyeja pse ne kërkuam në kolegj rrëzimin e këtij vendimi, administrimin e një vendimi simetrik të kolegjit zgjedhor në vitin 2009, ku e përcakton qartësisht se kush quhen parti parlamentare të opozitës dhe të majorancës. Dhe ne nuk kemi kërkuar t'ja marrim të kënd. Ligji përcakton shumë qartë. Kjo ne na jep drejtën që të bëshim pjesë e shortit. Por, siç ka qenë kaotike dhe totalisht pasens dhe qesharake në rastin më të mirë, vendimi i Komisionit Qendror Zgjedhor, dhe unë kuptoj sepse atje është balanca politike, i tillë na rezulton që ka qenë dhe vendimi i Kolegjit Zgjedhor, i cili për hir të vërtetës i administroi të gjitha faktet dhe ne 3 orë për ta gjetë. Më thjet, Lefteria bashkë me KQZ-n bën 7 votime dhe nuk e gjetën dot se ku ishte PDU-ja. Kolegji zgjedhor, një trup e zgjedhur, nedi 3 orë gjys, u mlodhën gjithë me njëri tjetrin dhe prap nuk e gjetën dot se ku e kishte vendin Partia për Drejtësi Integrim të Unitet. Dhe ajo që për mua, për partinë tonë, po besoj dhe për opinionin publik ka rëndësi, është një gjë totalisht tjetër. Kam bëj këtu me faktin. Imagjinoni se çfarë bëhet me një qytetar thjesht në gjykatat e vendit tonë, kur një parti parlamentare me grup parlamentar e përfaqësuar nga nënkryetari i kuvendit të Shqipërisë me gjithë faktet në fund fare nuk përfiton asnjë të drejtë që jep ligji. Imagjinoni çfarë bën. Unë nuk dua t'i kthehem thjesht vetëm me referime dhe nuk e di as ky rasti më tamam asaj që tha ambasadori amerikan që një pjesë tyre gjyqtarëve o do të shkojnë burg ose do të lëshojnë vendet e tyre. Pikërisht kjo gjë është gjëja më e papranueshme që ne nuk mund ta pranojmë dot as si parti politike, po nuk mund ta pranojmë dot as në arsyetim ligjor. Kjo është arsyeja pse un po e them hapur që edhe kolegji ka qenë në presionin e partive të mëdha. Njëra parti e mëdha e madhe e kërcënonte që ne do bojkotojmë zgjedhjet, nëse do fuste partinë Drejtësi Integrim të Unitet, ku do fuste? Në short. Kurse partia tjetër të cilët ne jemi koalicion, të cilët ne jemi koalicion, se kjo ishte e bukur, ishin gjithë PS, LSI, PD, PR, ishin gjitha dakord që të mbajnë këtë ekuilibër. Çfarë do thotë ky ekuilibër? Do thotë që vazhdojmë me parimin stalinist, populli voton dhe këta numërojnë siç kanë bërë gjithë jetën votat tona. Pse nuk do të ishte Partia për Drejtësi Integrim të Unitet pjesë e këtij procesi? Do vidhim ne votat. Eksperienca ka treguar që çfarë është bërë për 24 vjet në Shqipëri. Dhe unë nuk mendoj që numërusit janë atje të paragjykuar që do të vjedhin votat. Por në qoftë kanë një që duhet paragjykohet, është pikërisht duhet paragjykohen ata. Histori e bërë dhe përsëritur në të gjithë zgjedhjet deri më sot në Shqipëri. Kjo është arsyeja pse nuk pranohet dhe Partia për Drejtësi Integrim të Unitet, se ne e dimë gjithë shumë mirë që janë bërë me votat e partive të vogla që nuk kanë asnjë lloj aksesi. Gjithsesi, tu është rasti për t'u thënë nëpërmjet jush gjithë elektoratit PD-s, ne do të marrim të gjithë hapa ligjor. Do të shohim pozicionin tonë politik, por ndërkohë ne do të ngrejmë një trup juristësh, të cilët do ta monitorojnë të gjithë procesin, jo vetëm për të mbrojtur votat e Partisë për Drejtësi Integrim të Unitet, por edhe të gjithë partive që nuk kanë akses në grupet e numërimit të votave, dhe unë po ju them që bazuar mbi kodin penal, ne për çdo rast, për çdo vot, qoftë edhe një vot të tjetërsuar, jo vetëm PD-s, që ne do të detektojmë qoftë nga pozicioni i vëzhgusit, po për çdo parti tjetër që nuk është pjesë e kësaj, ne do t'i drejtohemi prokurorisë dhe kodit penal. Kjo trup juristësh, zoti Idrizi, çdo të thotë, do të jetë në qendrat më të mëdha të numrit. Do të jetë në të 61 bashkitë të mëdha dhe në të gjitha KZ-t. Do jetë për të monitoruar të gjithë procesin, do të jetë në pozicionin e vëzhgusit dhe ne do të marrim si provë çdo votë që do të kalojë në monitorët dhe qoftë edhe për një tjetër sin votë jo në partisë për Drejtësinë e Integrimit. Po të partisë më të vogël fare ne do të shkojmë dhe do të çojmë në ndjekje penale. Zoti Drizi, ju përmendët rishikimin e pozicionit tuaj politik, fill pasi thanë se vendimi i kolegjit u morë në diktatin e partive të mëdha, përfshirë këtu edhe partinë me cilën ju vendosët dilit në një marveshje me Partinë Socialiste. Qëfar do të ndodhë tani me këtë aliancë të sapo lidhur me Partinë Socialiste? Unë jam i keqardhur që më që po flitë të kalime, besë dhe historira. Ne kemi qenë gjithmonë lojal në për koalicionë që ne kemi marrë pjesë dhe në koalicionë më përpara. Kemi pas dhe ma ta një marveshje që të ishim pjesë e grupeve të numërimit dhe asnjëherë nuk u zbatua, sigurisht që kësa radhe ne nuk kërkonim favor.
Kësa radhe ishin për herë të parë në drejtën ligjore që ne të kishim në Mërus. Dhe këtë nuk jam merrim kërkujt, është falë votës dhe falë mandateve që ne kemi. Sigur që jam i keqardhur që u bënë gjithë partitë bashkë që mos prisin statu quo-n e tyre dhe pjesë e kësaj u bë dhe Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Sigur që në këto kushte, ne duhet të ta mendojmë pozicionin tonë dhe do të shohim se çfarë garancish o reciproke do kërkojmë në shkëmbim të mbështetjes për njëri tjetrin. Dhe besoj që kjo është plotësisht e arsyetuar. Ne nuk jemi një forcë politike që mund bëjnë gjithçka me ne dhe ne të rinë presim se si kësa radhe na hoqin të drejtën ligjore, pastaj mund na heqin votat, por ne do ulemi dhe do të kërkojmë garancitë ligjore në mbështetje reciproke të njëri tjetrit. Nëse kjo garanci nuk na jepet, sigurisht ne kemi drejt me forumet tona të shohim pozicionin e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, e cila në shumë bashki është kontributore e madhe e kësaj aleancë ku ne jemi. Kjo vendimarrje pritet merret bënë pak ditë, po besoj që zgjedhjet janë shumë afër, nuk ka kohë për sigurisht që do ta gjykojmë dhe do ta arsyetojmë, po presim të vendimin e arsyetuar të kolegjit zgjedhor dhe sigurisht që do të gjykojmë se si ne do të përdorim të gjithë hapat institucional ligjor, po edhe të koalicionit që jemi për të ruajtur, mbrojtur dhe për mos lejuar tetësimin e votës, jo vetëm të PD-s, po i them, por dhe të çdo partie tjetër. Deri më tani a keni shprehur personalisht nëpërmjet një komunikimi zyrtar ose personal zotit Rama pak nesin tuaj për këtë? Unë jam kryetari i PD-s, nuk e quaj një vendimarrje që apo një pozicion që mund të vijë nga komunikimet informale, sigurisht që i gjithë komunikimi është një komunikim formal, zyrtar, në bazë të pozicionit që ne kemi. Pra nuk i lutëm kërkujt, nuk i kërkoj kërkujt as pse ndodhi, pozicionet janë qarta dhe unë jam këtu për të formalizuar qëndrimin e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Ju thatë që jeni një parti që askush nuk mund të luaj, pasi keni një mbështetje të gjerë në elektorat. Po këtë po e detektojmë për ditë, dhe kjo po duket për ditë. Pikërisht fakti sa mbështetjes, unë fakt kam parë me jo më shumë çudi kur xhelozoheshin nga jashtë për Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet apo për pozicionet tona. Kam parë me çudi edhe disa analistë të çuditshëm që venin disa paralelizma që vetëm nuk shkonin në brendë meje dhe kryetarit i partije me një mandat deputeti. Kam parë zgjidhje të tjera, thonë. Unë nuk shkova aty për të nxjerr kërkënd përkundrazi. Por kam parë edhe disa analistë mendimtarë cilët madje guxonin deri aty të thonin sa që shikoj se Greqia territorin e Çamrisë nuk e ka marrë nga Shqipëria, sepse në atë kohë Shqipëria nuk ekzistonte, po ishte pjesë e Perëndërisë Osmane. Pra, unë nuk kam pa, po vetëm analist shqiptar mund të shohësh që të thonë që Kosova, Çamria apo territoret që janë jashtë territorit shqiptar nuk janë marrë Shqipërisë, pra vendet banuar nga shqiptarët, por na që kanë pas marrë nga Perëndëria Osmane, sepse atëherë Shqipëria nuk ekzistonte. Këto gjëra, me thënë drejtën, më bëjnë vërtet kuptoj që kauza jonë është i kauzë shumë e fuqishme e gjithë shqiptarve. Ne do të vazhdojmë ta intensifikojmë gjithë qëndrimin tonë dhe sigurisht që e gjitha ajo që ka po ndodhë për ditë që ne po e detektojmë, unë kam qenë në Devoll, në Korçë, në Dibër, në Berat, në shumë zona dhe po shoh se si kësaj partie po i afrohen të gjithë shqiptarët. Ne kemi grup të shkëlqyer të programit Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, njerëzit kanë investuar ke vetë tyre jashtë dhe jemi e vetmja parti politike që ka një program politik për zgjedhjet vendore. Gjithë herët kanë vetëm për kandidatët. Kështu që besoj që edhe kjo që më ndodh me kolegjin dhe ajo sulm që dikujt i dhëmbi syt kur shef PD-un apo Shpëtim Idrisin, sigurisht janë pjesë e të tërës të këtij presioni që po vjen mbi PD-un që po rritet për ditë. Cili është suksesi që presni në ne kemi thënë hapur jo vetëm që ne kemi gjithë aftësitë dhe mundësitë të optimalizojmë votat dhe të fitojmë në ato bashki ku pjesë e Aleancës për Shqipërinë Evropiane ne kemi dhënë dakordsinë tonë për kandidatët në mënyrë të ndërsjellë, por ka qenë një target i joni, i mirë menduar, jo thjesht për motivuar dikënd që Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet dyfishon të votat në këto zgjedhje. Pyetja e fundit e zotit Idrizi, mendoni se do t'ju ndikoj në mbështetjen tuaj me vot fakti që një nga deputetët
e PD-s është ende duke bërë fushat për Partinë Demokratike? Sigurisht që kjo nuk është një gjë e mirë. Besoj që maska që zës, e cila nedi 3 ore gjys, kolegji zgjedhor 7 ore gjys, edhe Dashimir Tahiri ka gjetë vendin e vet, po ju garantoj që Partia PDS Integrim në Unitet në qarkun e Vlorës do të ketë një rezultat shumë më të mirë se sa çka pas në dy parë zgjedhjet e kaluara. Do të shoh për shkak sepse po ndjek vet personalisht dhe fuqatën e PDS në qytetin e Vlorës. Nuk ka asnjë të pazëvendësueshëm në Partinë PDS Integrim në Unitet. Do thotë që më rikthim në PDU për të nuk do të ketë. Besoj që nuk jemi në duke diskutuar këtë gjë sot. A, sa po thatë që, sa po thatë që po vazhdo në bën fushat për Partinë Demokratike. Dhe unë nuk e di që mund të ketë në një, se vërtet s'po na gjenë do të vëndin për nete mëra paralizme me KQZ-n apo me kolegjin, po besoj që nuk kam më këtu arsyetim as ligjor, as njerëzor që njëri që ka ikë të bo vota për Partinë Demokratike të diskutohet që tjetë ke do ketë apo do tjetë në njëherë të këpë të juve. Sigur që jo. Faleminderit, zotë Idrizi. Faleminderit dhe juve.